Gjuhë që flisnin Perënditë, atë flisnin Pellazgjitë. Atë kanë edhe Shqiptarët, sikurse edhe të parët. Këto vargje të poetit tonë të Rilindjes, Naim Frashëri, na çojnë përtej 112 viteve të Kongresit Manastirit, atë moment historik kur u vendosën me çfarë shkronjash do të shkruanin Shqiptarët, gjatë shekujve, por sidomos kohët e fundit, debati për lashtësinë e gjuhës shqipe duket sikur është ndezur edhe më tepër dhe kjo ndoshta ka një shpjegim. Për të folur më shumë rreth evolucionit të gjuhës tonë, por edhe të lashtësisë së saj, ne kemi të ftuar në studio gjuhëtarin e njohur dhe studiuesin, dhe gjithashtu profesorin e shumicës atyre që sot shkruajnë, zotin Xhevat Lloshi. Profesor, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Çfarë mund të themi sot, profesor, pas 112 vitesh nga Kongresi Manastirit? Çfarë kishte të veçantë ai Kongres dhe përtej kësaj, a duhet ta quajmë Kongres apo kuvend? Edhe diçka tjetër. Kongres, për arsyesë se kështu është quajtur edhe në kohën e vet. Profesor, edhe diçka tjetër. A duhet t'i themi alfabet apo ABC-ja jon? Po, edhe kjo keni plus si të drejtë, në atë kohë është përdorur gjithësisht ABC-ja, mirë po më vonë përdoret më gjithësisht alfabet për një arsye se këta janë terma që kanë vlerë ndërkombëtare dhe gjithnjë termat ndërkombëtar fitojnë kundrejt termave vendës, sepse, si të thuash, kanë një histori më të gjatë të përdorimit të tyre dhe një mbështetje më të gjerë. Dhe lidhur me pyetjen tuaj, mua do më lejoni të them një dy gjëra, jo nga këto që përsiten vazhdimisht në gjarje madhe historike e kështu me radhë, sepse këto njerëzit i kanë dëgjuar. Unë dëshiroj të them një dy gjëra tjera. Patjetër. Kongresi i Manastirit vendosi që për Shqipen të përdoret një alfabet. Do të thotë kishte shumë alfabete dhe duhet gjetur një. Kjo është megjithatë një anë teknike, si të thuash është puna për shkronjat ose për ato që quhen matricat e shkronjave. Kurse në thellësi të kësaj çështje kemi disa gjëra shumë të rëndësishme. E para është e vërtetë që gjuha shqipe është një gjuhë e lashtë, një nga gjuhët e lashta të Evropës. Nga ana tjetër, gjuha shqipe është e dokumentuar me shkrim në një periudhë mjaft të vonë. Megjithatë, unë mendoj që duhet të shikojmë në një mënyrë pak më të gjerë këtë çështje. Në këtë trual, në këto vise ku jetojnë shqiptarët, shkrimi ka qenë i njohur që në lashtësi, të paktën që nga shekulli i 7-6 para erës së re. Pse e them këtë gjë? Sepse po të marrim për shembull vendet e Evropës veriore. Në shekullin e 6 para erës së re nuk ishte i pranishëm shkrimi atje. Domethënë ne jemi në një vend në të cilin shkrimi është i lashtë, po dikush thot po mirë, nuk kishte alfabet shqipes. Shikoni këtu, nuk ka alfabet shqipes në këtë kuptim, sepse e gjithë Europa është mbështetur mbi dy alfabete, të cilat janë përpunuar që nga shekulli 9 para erës së re, duke përpunuar alfabetin e fenikasve, janë alfabeti grek dhe alfabeti latin. Këto dy alfabete janë në Europë. Do të thoni ju ka pasur përpjekje për të bërë alfabete origjinale. Këto kanë qenë shumë të mira për një arsye, se ai që përpiqet të bëjë një alfabet origjinal, përpiqet të gjejë sistemin e shkronjave që do t'i përgjigjë sistemit fonetik të shqipes, tingujve të shqipes. Dhe kjo domëpërpjekje ka vlerë nga kjo anë, por nuk ka vlerë nga ana tjetër, sepse përdorimi i shkronjave krejt të veçanta. Pa ju thoni që alfabeti nuk mund të cënoj identitetin apo historinë tonë, duke qenë se, siç po thoni ju, nëse ju kuptova drejt, është një materializimi formës së gjuhës, apo jo? Po, identiteti ynë është në këtë kuptim që është e vërtet që shkronjat tona janë shkronja latine, por ato janë përpunuar për të paraqitur gjuhën shqipe. Do me thënë, germat e latinishtes nuk mjaftonin për gjuhën shqipe. Në këtë kuptim, ky është alfabet ynë, është alfabet i veçantë i gjuhës shqipe. Ose që ta them në mënyrë më të thjeshtë për të kuptuar, në qoftë se një europian, pjesën madhe e Europës alfabetin latin ka, megjithëse e di alfabetin latinishtes, nuk është në gjendje të lexojë alfabetin e shqipes. Do me thënë, është një alfabet me veçoritë tona. Gjëja tjetër që dëshiroj të theksoj është kjo. Kongresi u mbajt me 1908-ën dhe sigurisht theksohet me të madhe, është krenaria jonë që na dha një alfabet. Në të vërtetë, ne duhet të shikojmë këtë ngjarje në një plan shumë të gjerë. Do të theksoj një gjë tepër të rëndësishme. Vetëm 4 vjet më vonë u shpall pavarësia e Shqipërisë. Me çfarë alfabeti do të shkruaj vendimi i shpalljes pavarësisë?
domethën ata burra të mençur, të ditur dhe shumë larg pamës, bënë një hap vendimtar të nevojshëm për shtetin shqiptar. Kongresi i Manastirit ishte bashkimi i shkronjave të Shqipes, jo nga ana teknike, ishte një zgjidhje për shtetin e ardhshëm shqiptar. Dhe kjo gjë u vërtetua vetëm 4 vjet më vonë. Atëherë do të themi që kapërcimi i larmisë alfabeteve, i cili vinte nga një historie gjatë, unë për këtë nuk dëshiroj të zgjatem, se kam shkruar libra të tërë për këtë punë, por ka rëndësi të kuptohet që kishte ardhur koha në të cilën kombi shqiptar do të kishte shtetin e vet. Këta rilindas të shquar kishin punuar prej kohësh për ta bërë këtë gjë dhe e ishin të bindur se së shpejti shteti shqiptar do të bëhej dhe ai kishte nevojë për alfabetin e vet. Shteti nuk mund të bëhet pa shkrimin. Dhe në qoftë se nuk do të ishte 912-ën një alfabet, me çfarë alfabeti do ta shkruantin ata njerëz të shquar, duke filluar me Ismail Qemalin, gjuhën shqipe. Në këtë mënyrë Kongresi i alfabetit zgjidhi një problem të gjuhës i cili ishte i barabartë me zgjidhjen e problemeve me luftën e shqiptarëve në arenën ndërkombëtare. Ishte i barabartë me luftën e madhe për të hapur shkolla, për të botuar gazeta, për të shtypur libra. Ishte gjithashtu drejt për drejt, do ta themi, ishte krahas kryengritjes armatosë. Mund të them edhe kështu, po të marrim atë që quhet alfabeti i Istanbulit i 1879-s. Pse u bë alfabeti i Istanbulit i 1879? Sepse jemi në ditët e lidhjes shqiptare të Prizrenit. Mua do më lejoni që do të dëshirojnë që në historinë tonë të ndryshojë edhe emri, të mos quhej alfabeti i Istanbulit, është alfabeti i Prizrenit, është alfabet që u bëj mundshëm për shkak të lidhjes së Prizrenit. Dhe që të kthehemi përsëri tek çështja e sotme, pjesëmarrësit e Kongresit të Manastirit ishin një pjesë, jo të gjithë sigurisht, pikërisht ata që do të merrnin pjesë edhe në shpalljen e pavarësisë së Shqipërisë. Dhe do më lejoni të them edhe një pikë të tretë tani. U bë kjo zgjidhje me 1908-ën. U arrit në një sfond historik shumë të rëndësishëm për kombin shqiptar. Pyetja është, megjithatë, edhe nga ana teknike formale, ishte një zgjidhje e drejtë apo jo? Jan shumë çështje që lidhen me këtë. Në radhë të parë, për shkak do të them këtë gjë. Në vendimet e Kongresit janë dy alfabete. I pari është alfabeti i Istanbulit, pak i ndryshuar, dhe i dyti është ky alfabet që kemi ne. Kjo çështje ka ngjallur gjithmonë diskutime, mbile ka hedhur dhe dyshime. Arsyeja pse u bë kështu është fare e qartë. Alfabeti i Istanbulit kishte një traditë, si të thuash, nuk mund të flakë me lehtësi me një anë dhe flakja do të bëj jo me vendime edhe në mënyrë të dhunshme, arbitrare, por do të bëhe nga praktika reale. Praktika reale tregoi që alfabeti i vërtet ishte alfabeti i cili është ai që kemi sot. Dua ta theksoj edhe kështu thjesht nga ana gjuhësore, edhe në kohën e Kongresit, edhe në këngën që u bë pastaj nga parashevia për alfabetin e Shqipes. Aty thuhet shkronjat tona janë të arta. Domethënë, në të gjitha ato dokumente, zhvillime të mëtejshme, shqiptarët prisnin nga Kongresi i Manastirit jo dy alfabete, një, dhe në ato ditë u miratu alfabeti Shqipës, thoshin. Domethënë, ishin të gjithë të bindur që këtë çështje Kongresi i Manastirit e zgjidhi, pavarësisht se u duken me dy variante. Tjetër, kjo zgjidhje përfundimtare kishte një histori të gjatë. Unë thash që e kemi shumë vonë të shkruar Shqipën, që në shekullin e 16 dokumentuar, por unë dëshiroj të theksoj dhe një anë tjetër që nuk është vënë në dukje sa duhet. Për gjuhën shqipe kanë qenë të interesuar edhe dietar të shquar të Evropës. Ju bëj një ndërhyrje, profesor, përse i përket lashtësisë së gjuhës shqipe? Urdo? Sa i përket lashtësisë së gjuhës shqipe? Shumë studiues, duke dashur të furnizojnë pra gjuhën shqipe si ndër më të lashtat në botë, kanë marrë një shembull, cilin unë dua ta përcjell tek ju dhe mbase do të na jepni edhe një mendim. Fjala nefilim në Bibël, sipas disa studiuesve, mund të marrë shpjegim vetëm nga gjuha shqipe. Keni ju një argument? Unë dëshiroj të them që kjo tezë, jo vetëm për këtë fjalë, për shumë fjalë tjera, që thuhet mund të marrë shpjegim vetëm në gjuhën shqipe, këtë ka të drejtë ta thotë një studius
i cili njeh historinë shumë gjuhëve të tjera. Domethënë, jo për një fjalë, për të gjitha fjalët se sot qarkullon dhe secili ka të drejtë thot mendimin e tij, por unë dëshiroj të ngul këmbën në këtë pikë. Shikoni këtu, nuk duhen bërë pohime të këtilla pa pasur një argumentim shkencor. Para disa kohësh un kam shkruar një artikull të gjatë për fjalën sot në shqipe, në gjuhën shqipe. Tani nuk mund të thuash ti që fjala sot shqipe është gjendur në një gur në shekullin e 15 para ESR-e, ku diun në Kreta, në Kipro kështu. Nuk mundet, pse? Sepse ne do mbështetemi mbi atë që quhet shkencë e vërtetë. Ne do themi alfabeti latin është përvetësuar në shekullin 9 para ESR-e. Nuk ka mundësi fjala sot të shkruhej sot dhe të ishte fjalë shqipe përpara kësaj kohe. Dhe shkohet deri në absurditete. Thuhet që shqiptarët janë të lashtë 32.000 vjet para ERS-re. Po pse profesor, nuk mund t'i quajmë prova këto? Po nuk ka mundësi se apo kanë nevojë për një analizë shumë të gjatë. Se ne e dimë fare mirë që ky alfabet thash, ky alfabet shqip që kemi sot është një përshtatje për nevojat e shqipes i alfabetit latin. Sipas kemi pasur ne një alfabet përpara alfabetit latin. Ka mundësi ta provonin gjithë? S'ka asnjë mundësi të provohet. Dhe prandaj ne nuk merremi me këto diskutime të këtyre autorëve që shkruajnë për këto gjëra dhe kanë të drejtë të shkruajnë, sepse janë përtej diskutimit shkencor. Nuk mund të merremi me diskutime të tilla në të cilat nuk ka asnjë bazë, asnjë mbështetje. Po jo marr me që se hytë në këtë temë, vetëm një fjali të vetme. Thuhet për shkak që shqiptarët janë pasardhës të pellazgëve. Sigurisht dhe mua do të pëlqente të ishte kështu. Të gjithë rilindasit kështu mendonin, edhe kanë shkruar dhe kanë bërë mirë kështu. Domthonë për të rritur atë frymën e kombëtare e lashtësisë e tjera. Por dëgjoni këtu, që të thuash që un kam gjetur një fjalë që është pellazgë dhe është te Homeri, nuk qëndron nga ana shkencore. Do t'u jap vetëm një argument të thjeshtë, mund të sill me dhjetra, flas me orë të tëra. Shikoni këtu. Asnjë gjuhë në botë nuk mund të jetoj si ajo gjuhë më shumë se 2000 vjet, të paktën deri tani në epokën e kompjuterëve, se tani nuk e dim se si do të ndodhë. Pas rreth 2000 vjetëve, ajo gjuhë kthehet në një tjetër, po marim konkretisht, latinishten. Nga shekulli 5 i erës re, latinishtja filloi të bjerë dhe sot nuk ekziston më si gjuhë reale, ekziston si gjuhë e librave, mjekësisë e tjera. Marim greqishten, mos keni asnjë iluzion që greqishtja e vjetër, ta zëmë e shekullit 5 e shekullit 8 të greqisë, është e barabartë me greqishtja që flitet sot në Selanik. Janë dy gjuhë të ndryshme. Ai që di sot flas sepse është grek në Selanik, nuk mund të lexojë Aristotelin. Atëherë, këta njerëz që thonë, kjo është një fjalë lash shqipe 4000 vjet, nuk ka mundësi të ktill. Atëherë do të themi kështu. Ne, shkenca jonë, jo unë, shkenca jonë, do më thënë, gjuhësia, historia, arkeologia, antropologia, ku futet etnografia e tjera, kemi krijuar një tezë të mbështetur në dokumente arkeologjike e kështu me radhë, dhe themi që ne pranojmë shqiptarët janë pasardhës të ilirëve. Atëherë dëgjoni këtu. Në shekullin e 2 të erës re nuk ka pasur gjuhë shqipe, ka qenë ilirishtja. Dhe atëherë, në qoftë se dikush thotë që kam një fjalë të tillë, atëherë zotri, keni një fjalë të lashtë të shqipes. Atëherë kjo do të thotë që ka qenë fjalë ilire. Na tregoni cila ka qenë trajta e fjalës ilire. Pra nuk ka asnjë mundësi të flitet kështu. Kam një fjalë kështu dhe unë e lidh kështu 3000 vjet, 5000 vjet. Të gjitha janë antishkencore. Dhe prandaj unë mbyll të diskutim, ne nuk merremi me këto diskutime, sepse ne kemi përballë një shkencë të vërtetë, e cila thotë, në qoftë se kishte pellazgë, po e pranojmë që kishte pellazgë, jeni të detyruar ta mbështesni me ato që quhen artefakte. Na thoni cilat janë produktet e këtyre. Në studimet e sotme serioze thuhet kështu, për para shkrimit, ne nuk kemi mundësi, jo për shqiptarët, për asnjë popull tjetër në botë, të flasim konkretisht që kjo i përket këtij populli që kishte këtë gjuhë dhe që fliste kështu. Nuk ka mundësi për asnjë popull në botë. Dhe prandaj në këtë rast se përdoret termi kulturë. Është kultura, por shumë është kjo kulturë. Kultura e një vendi të caktuar, Gjermaninë, Poloninë, Italinë, kur të doni ju. Domethënë, ne flasim për kultura, bëhen ngërmim arkeologjike sot me një nivel shkencor të jashtëzakonshëm, domethënë me ju e dini me analizat e ADN-s me gjëra të tjera, por nuk guxon njëri të flas për vitin 5000 para ERS-re dhe të thotë ishte ky popull që fliste këtë gjuhë. Nuk pranohet shkencërisht në asnjë mënyrë. Prandaj këto diskutime bien.
Dakord. Duhet ta sjell pak më Urdoni. Më pranë në kohë bisedën tonë. Mendoni profesor se ka ardhur koha për një kongres drejt shkrimor pasi hera e fundit ka qenë vitin 74 dhe që atëherë shqipja është në sulm në mënyrë figurative nga të gjitha anët, qoftë edhe prej hapjes, teknologjisë e kështu me radhë. Dhe përveç kësaj, ai debati ka hershëm për një gjuhë standarde që do të ishte një përzierje mes gegnishtes dhe toskrishtes. A vlen ende apo gjuha ka dialektin e vet dhe s'ka nevojë për ndërhyrjen mekanike të kongresit? Tani ju thatë shumë gjëra, unë do të përpiqem të ju them shkurt. E para, gjuha standarde nuk është një përzierje. Duhet ta dini që gjuhët standarde, të gjitha gjuhët standarde, jo vetëm gjuha shqipe, mbështeten mbi një bazë dialektore, por pastaj krijojnë një sistem gjuhësor tjetër. Nuk ka përzierje në sistemet gjuhësore. Një sistem gjuhësor mbështetet mbi një bazë dhe krijohet si i tillë. Tani konkretisht lidhur me drejtshkrimin, më 1972-shën bëm kongresin e drejtshkrimit dhe siç e shikoni, edhe ju po marr thjesht titrat që shkruani në programet tuaja i keni sipas atij drejtshkrimi. Është plotësisht e vërtetë që pas 2 vjetësh kemi 50 vjetorin. Sigurisht gjatë 50 vjetëve ka pasur zhvillime shumë të rëndësishme. Ka pasur një hapje jo thjesht të Shqipërisë, po të gjuhës shqipe, të kulturës shqiptare dhe të gjitha këto janë zhvillime të cilat ne i mirëpresim dhe kemi sesi në asnjë mënyrë të kundërvihemi me ato. Dhe ato kanë sjellë ndryshime në gjuhë. Atëherë, unë nuk jam i mendimit që duhet një kongres tjetër. Është njësoj si të na thoni, duam një kongres tjetër për alfabetin e shqipes. Kjo çështje e zgjidhur. Por ne duhet të shkojmë më tej, ti përgjigjemi kohës. Unë po ju them cili do të ishte projekti im. Unë tash nuk jam punojnë si institucioni shkencor që të mund të paraqes një program e të luftoj atje, po ju them mendimin personal. Mendimi im është ky. Me 2022-shin, me rastin e kongresit të drejtshkrimit, ne duhet të bëjmë një konferencë shkencore, jo një kongres. Një konferencë shkencore disa ditë përpara datës së përkujtimit. Për të përgatitur këtë konferencë shkencore, unë propozoj që të botojmë një libër ose dy po të jetë nevojshme, në të cilin të përmbledhen të gjitha vërejtjet konkrete që janë bërë deri më sot për drejtshkrimin. Jo politizimet, jo sulmet e këto të tjera. Për shembull, ti mendon që kjo fjalë duhet shkruar kështu. Ti përmbledhim në një libër dhe pasi ti përmbledh në një libër ose në dy libra, në fund redaksia të nxjerr të thotë këto janë propozimet 1 2 3 4. Unë po ju jap një konkretisht. Unë, për shembull, që në atë kohën e Kongresit të Drejtshkrimit, nuk kam qenë mendimi që ne duhet të shkruajmë Evropa. Edhe vazhdoj të ngul këmbë dhe sot, duhet të shkruajmë Europa. Konkretisht, për shembull, kemi njësinë monetare. Tash do t'i themi si grekët euro, apo i themi euro. Në qoftë se në njësinë monetare i themi 1 euro, në të gjithë veprimtarinë tonë, atëre jemi të detyruar që këtë pikë të drejtshkrimit të ndryshojmë, të themi një fjalë, 2, 5, 10, ose ky grup fjalësh, do të ndryshojmë. Dhe këtë të bëjmë pasi të kemi paraqitur mendimet, jo në mënyrë arbitrare se dua unë kështu. Dhe mendimet tjenë të shtypura në një libër dhe të përmbledhura. Ju thoni vërejtje, jo ndërhyrje, profesor. Jo, dhe kjo pastaj, në qofë se ne, në një konferencë shkencore, për përsi, vim të gjithë të mendimit, si që po e them tashi, që ne këte e tutje të bëjmë një ndryshim nga euro, do të shkrojmë euro. Kjo pastaj, si rezultat i kësaj konferencë shkencore, do të merret nga Ministria e Arsimit dhe do të paraqitet në mënyrë shtetërore, të marrë autoritet shtetëror. Do të kemi një standardizim, apo jo? Jo standardizim, ndryshime në standardin të cilat janë miratuar shkencërisht dhe për këtë arsye, shkolla jonë, mjetet e tjera, duhet këte e tutje të shkrojnë Europë dhe jo Evropë. Nuk di se shembull më konkret nuk di si ta them. Është qartë. Edhe diçka të fundit, profesor, pse zhvillohen festimet në Maqedoninë e Veriut për Kongresin e Manastirit? Apo ditët e alfabetit ishin shumë të mëdha se sa në Shqipëri? Në Maqedoninë e Veriut tash ka një institut që quhet Instituti i Trashëgimisë Kulturore Shpirtërore të Popullit Shqiptar. E drejton një drejtor shumë i mirë, Skënder Hasani, dhe ky institut po bën një punë shumë të mirë. Dhe ka kapur, si të thuash, në mënyrë shumë të shëndoshë, ngjarjen e Kongresit Manastirit, dhe për këtë arsye ka krijuar këtë traditë shkencore të konferencave çdo vit për Kongresin e Manastirit. Unë dëshiroj të them një gjë të veçantë. Kongresi është bërë në Manastir. Manastiri është në Maqedoninë e Veriut.
çdo shqiptar, çdo fëmijë shqiptar e mëson Kongresin e Manastirit. Nga kjo anë, unë mendoj që Kongresi i Manastirit është një shenjë, është një simbol i një fryme të re në Ballkan. Domethënë, ne do të pranojmë që ky kongres ynë është bërë në një qytet që është një shteti tjetër, por unë shpresoj që edhe historia dhe kultura e këtij shteti tjetër do ta pranojë si një pasuri që në vendin e tyre është krijuar një alfabet që është edhe sot i gjuhës shqipe. Dhe atëherë unë mendoj që kjo do të ishte shpalosja më e mirë asaj që unë do ta quaja fryma e re ballkanike, një frymë në të cilën popujt prehin miqësinë e tyre në fushën e kulturës, në nivelin simbolik, duke e quajtur çdo arritje, pavarësisht nga territori fiziku është, është një arritje e këtyre popujve, është një arritje ballkanike, është një frymë e re. Dhe unë besoj që kjo do të ishte fryma më e përshtatshme për të shkuar së bashku në Europë. Profesor, ishte shumë kënaqësi, unë ju falenderoj shumë që ishit i pranishëm. Faleminderit që më dhatë dhe ju mundësinë.